për të më mësuar pianon? Nuk di unë. Kush është për të më mësuar? U lodhën. Shiko këto. Dua të mësoj pak pianon. Jo. Fendit false. Fendi ka. Fake? Yes. Po ku e di ti më? Jo, veç pak, veç pak, veç pak. Po futi me besim. Në aeroplan që janë false. Dua të mësoj pianon. Jepi zemra. Kush do më mësoj pianon? Re mi do le fa sol la si. Yes, jepi të shi. Kallzoj. Po të Nuk po bën ai këtu. Këtu, këtu, këtu. Ndryshe. Bje me gjisht ti tuja. Bravo. Ja, ja sa e thjesht është të jesh talent. Dua Jo, të jo, mësoj jo pianon. brenda, jo brenda, jo brenda. Ja, rroj po. Dua sinqerisht mësoj diçka në piano. Do sinqerisht dëgjoj mua tash. O vlla, di ti biesh me ashtu pianos ti vlla? Me dorë. Me normal se me këmbë nuk i bie dot, nëse ti i bie me këmbë, do të thotë që ke një talent të veçantë. Ester? Di ti biesh ti me gjishta pianos? I e se më bie me gjishta ti. Dëgjo, lëre pak të lutem pak suspans. Dëgjoj vetëm këtë. Jepi. Melodinë. E, Çfarë ishte? Çfarë ishte kjo? Kjo ishte sol major. Jo, jo, ulu, ulu. Shtyjo pak. Rri ulu aty të lutem. Ulu se nuk e di. Jepi. Ta nisim startin? Anduel! Ju lutem. Mund të jeni për shembull, por ë? Hajde. Po, në përjetimi? Jo, e nisi si fshatarja ime. Dan, dan, dan. Ishim familje të lindur. Si di notat, veç me kështu me Pa qa diti, vlla, je këngëtar të po si këngëtar. Po këngëtar, po nuk jam instrumental. Mos e ndro, mos e ndro dialektin. Dëgjoj më. Se është njësoj sikur të flas unë nga Kosova. Është fiks pa. Jepi. Unë instrumentet thash se s'di mi ras, njënët, veç me një e di qa me bu, dhe të na me... Andrej. Andrej. Yes. Të lutem mos më fol ti, nuk do atë të dëgjoj më për Ja, s'di. Elin? Andrea, këtë këtë janë njëri, e tërke Andrea, e tërke vetë. Avash, avash. O, zoti madh. Sa i mirë është bëj zjarri aty. Shumë, hajde ulem aty. Është shumë ftohtë këtu. Apo më shkon që kjo jastak me fit?